Policia e Kosovës ka informuar të gjithë qytetarët të cilët planifikojnë të udhëtojnë ditën e nesërme përmes pikës kalimeve kufitare me Serbinë, të shmangin ato dhe të përdorin pikalime të tjera. Ky njoftim vjen pasi janë paralajmëruar protesta në anën e Serbisë. Sipas informacioneve, pika kufitare në Jarinj është njoftuar se nesër rreth orës 13 në anën e kufirit serb do të mbahet një protestë me moton Kosova është Serbi. Deri tani nuk ka informacione se kush e ka organizuar këtë protestë.